Qershori në Korç vjen me netët e poezisë korçare që këtë vit kanë edicionin e 22, duke u afirmuar si event i më i rëndësishëm i poetëve shqiptar dhe jo vetëm. Më shumë se 30 poetë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe vendet të tjera të Ballkanit janë bërë bashkë në këtë edicion, i cili u zhvillua për 2 net me radhë. Aktiviteti u çel në Muzeun Oriental Bratko, ku pjesëmarrësit përveç se kanë recituar, kanë vizituar edhe ambientet e këtij muzeu. Në këtë aktivitet u krijohet mundësia poetëve të njihen me njëri tjetrin, si dhe të shkëmbejnë eksperienca. Unë jam korçare dhe Korça më ka bërë krijuese, shkrimtare, më ka dhënë titullin e vajzës, e bijës, e nënës, e gruas, e krijuses, dhe unë kur them Korça, them dashuria, them krijimtaria, them poezia. Në një formë jam dashuruar në Korçën dhe është një klasi e posaçme që marë pjesë në netët kërësare të poezisë. Këtu shikojmë, është i vetëmi vend që takojmë gjithat të elitën intelektuale shqiptare, sidomos ata të penës, dhe nuk është si tem rast i shpeshë të takosh Ferit Lamen e Rushdim Metën e Mërteza Ozdautën e të tjere. Jam vërdet, kam pak emocione, por Korça të jep atë qetësinë shpirtërore. Ky festival, i cili ka rrugëtuar në 22 vite me radhë, padyshim që afirmon kulturën shqiptare, duke kthyer Korçën në qendrën e zhvillimeve kulturore dhe artistike, shprehen pjesëmarrësit. Kur ka veprimtari në Korçë, sidomos letrare, për mua është ditë feste. Edhe kur thua mirëmëngjes, mirëmbrëma, natën e mirë, të duket sikur bëm poezi këtu në Korçë. Kështu që sa të jem gjallë, nuk do i mungoj asnjëherë këtyre netve poetike të Korçës. Po ndjehemi shumë mirë sonte këtu, jemi të privilegjuar që kemi marrë ftesë të vim në netët poetike në Korçë. Jemi këtu për herë të parë dhe kemi takuar poet nga të gjitha trevat shqiptare, edhe me vetë organizimin, me programin e netëve poetike korçare jemi shumë të kënaqur. Për nën kryetaren e bashkisë Benila Themeli, e cila është adhuruese e poezive, Qershori në Korçë vjen me aromën e blireve dhe netët e poezisë korçare. Jam njëri që lexoj shumë poezi, recitoj poezi edhe kam shkruar poezi, kështu që ndihem pjesë e këtij komuniteti poetësh që takohen në Korçë në çdo qershor. Tashmë një traditë e konsoliduar që e kthen Korçën në qytetin jo vetëm të artit, të traditës dhe të kulturës, por edhe të poezisë. Jam krenare të them tashmë në pozicionin e nënkryetares bashkisë që aktivitetet që organizon Bashkia e Korçës, Qendra e Artit dhe të Kulturës, gjithnjë më tepër rritin dimensionet e tyre. Pra nuk janë aktivitete të karakterit lokal, po kombëtar dhe më gjerë, duke kthyer Korçën në një qendër të rëndësishme të artit dhe të kulturës. Poetët janë shpirtëror dhe emocional. Në penën e tyre gjendet çelësi magjike e bukurës dhe e sëpërsosurës. Ndaj edhe në këtë edicion, ashtu si është bërë traditë, në lulishtën e shkrimtarëve u mboll pema simbolike nga poetja Rita Petro, pena e së cilës, siç e përkufizojnë kritikët, guxon të prek skajet e guximit për të qenë vetja. Poetët kanë vijuar interpretimin në parkun e qytetit të Korçës, me zgjelbërimit dhe pishave shumë vjeçare dhe nëntingujt e muzikës në sfond. Ata kanë recituar vetë një krim të tyren dhe një tjetër ua kanë lënë në dorë aktorve korçar ta interpretojnë. Unë të dua, si nuk e kupton, pas çdo fjale fshihet një kufje që pende së të mbeti. Dashurinë ty do ta hedh krave si një veladon, veç mos më thuaj më faleminderit, zoti Fendi. Pengesa pa fund para me e mbin, gjithë qenjen ma josh që të vite këti, kur kthejm në Krisht pran një ju të mëri. Rrugët para me e zgjate në shdo anë, me një kryq mbi supe, po në gjitë Golgothanë. Në vëglidje, lëdron shkujdesu rinje ime, në aromë një argalami, ku kitara varen bi një bli, Tinguj dhe zëmës për shpërisin si vajnë të kalit të rëmë. Zotë palë me shkotrevi, nga transportin të arsimi, nga arsimi në kultur, lithu shkur e zithu shkur. Në gjithë klubin se kishkush, ishishish, por u shushush.
Netët e poezis janë edhe një parat konkuruese mes poetëve. Gjise u ndan 5 çmime, ku çmimin e lirikës së dashuris e rëmbeu poetesha korçare Rakela Myzeiri, që aq bukur i këndon dashuris. Ku ta gjej motivin e ndarjes? Dua larg, shumë larg tik, se po të pata brënda këti qyteti, do kërkosh për sërit jemi miqë. Jam e gëzuar, jam emocionuar. Lirikat e mia të dashurisë i përkasin Korçës, dashurive në këtë qytet, mbrekullive të këtij qyteti. Ishte një mbrëmje dhe një natë e veçantë. Çmimi i drejtërua Golli u dha për poetin Shaip Emerllahu nga Tetova e Maqedonisë. Çmimi Azdreni për poetin Artur Balli, i cili promovoi librin e tij me poezi në zhvillime tek këtij festivali. Nuk ka munguar çmimi i karrierës për të inkurajuar poetët e rinj, ndërsa çmimin e madh Kurora Art e Poezisë e rëmbeu poeti, fabulisti dhe kinasti Luan Rama, i cili për vitesh jeton në Paris të Francës dhe njihet për poezitë sociale që prekin plak të përditshmërisë dhe fenomene të ndryshme. Etill ishte edhe poezia fituese me titullin Nuk të kujtohet, e cila e kushtohet një prej personazheve të njohura të politikës në vitet e pas luftës, Tukjakovës. Duke e vlerësuar festivalin, ai ka dhënë premtimin se nuk do t'i mungojë asnjëherë netëve korçare të poezisë, si dhe ka bërë apel që temat të mos jenë vetëm për dashurinë, por edhe tema sociale. Vija dikur në Korçë si kinast, Korça dhe Shkodra ishin dy qytetet e mia të preferuara. Vi tani mbas kaq vitesh dhe gjej një Korçë të mrekullueshme, shumë të bukur, shumë të paqtë. Dhe gjej këtë Korçë që i këndon poezisë, dhe kjo është një traditë jashtëzakonisht e mrekullueshme, do të thoja. Është një risi që është edhe në perëndim, kështu që netët e poezisë korçare janë në këtë vazh të kësaj poetike të madhe, sepse poetët gjithmonë i këndojnë jetës, dashurisë, vdekjes, trishtit. Hera e parë që marr pjesë, hera e parë që marr një çmim, ka marr edhe çmime të tjera në vende të tjera, po u jam shumë i gëzuar që e marr këtë çmim këtu sesa ta merrja diku gjet. Në netët e ardhshme të poezisë korçare të jetë një poezi më sociale, domethënë të jetë një poezi që të shërbejë më shumë. Sigurisht, ne i këndojmë dashurisë vazhdimisht, por do të ishte më mirë që problemet sociale të kohës, jetës përditshme, të emigracionit për shembull është një temë shumë interesante. Jorida Tollkuçi, drejtore e bibliotekës, ka dhënë lajmin se nga viti që vjen, netët e poezisë do të kenë një emër, emrin e lirikut të madh Skënderusit. Netët korçare të poezisë do të kenë një emër, dhe ai është simboli i lirikës korçare Skënderusi. Për djalin e Skënderit, poetin dhe pedagogun Eris Rusi, që sot drejton klubin e shkrimtarëve Bota e Re, netët e poezisë janë eventi më i rëndësishëm për çdo poet. Është e vërtetë që netët korçare të poezisë kanë lindur si një aktivitet i iniciuar nga poeti Skënderusi, si një aktivitet i poetëve për poetët, por në fakt pas 22 vitesh ky aktivitet ka marrë përmasat e një tradite, tashmë që është e konsoliduar në qytetin e Korçës. Dhe për 22 vjet rresht Korça ka treguar që i do dhe i mirëpret poetët. Entela Kasi, presidente Albania Pen Center, ka përgëzuar Qendrën e Artit dhe Kulturës për vlerësimin që do t'i bëjnë figurës së lirikut Skënderusit. U emocionova kur dëgjova lajmin që mirë është të ketë edhe këtë emër përveç netëve të poezisë, gjithmonë ka pas elita. Jo vetëm të Shqipërisë, të tregave mbarë shqiptare, por edhe të botërore, të niveleve shumë të larta. Dhe mua më pëlqen fakti që kjo traditë vazhdon, sepse Korça mbetet një vend që i takon historisë të një kulture të madhe, të një qytetërimi të madh në hapësirat mbar shqiptare. Netët e poezisë korçare organizohen nga Bashkia e Korçës, Qendra e Artit dhe Kulturës, Biblioteka dhe Klubi i Shkrimtarëve Bota e Re. Edicionet e tjera do të mbajnë emrin e lirikut të madh Skënderusit, i cili është edhe themeluesi i këtij festivali.